Gjirokastrës. Ministri i Brendshëm Taulant Balla nga Gjirokastra ka inkurajuar të gjitha vajzat dhe gratë të denoncojnë çdo rast dhune ndaj tyre. Duke u nisur nga ngjarja e Vlorës, Balla tha se autoritetet duhet të bëjnë më shumë për të mbështetur gratë dhe vajzat që bien prej dhunës. Rasti i Vlorës na ka zgjuar edhe ne të gjithëve për të qenë më reagues që në momentin e parë që policia merr një indicie mbi bazën e cilës duhet të hetuar, por ajo që është më rëndësishme është duhet ofruar mbështetja e menjëhershme edhe trajtimi psikologjik i të dëmtuarës. Jam shumë i qartë që të nxis dhe të mbështes çdo vajzë apo grua që bie prej dhunës, të mos hezitojë as pak, të paraqitet më njëherë në komisariatin e policisë apo në drejtorinë e policisë. Ministri Balla komentoi dhe krimin tronditës në Kosovë, vrasjen e Liridona Murselit me urdhër të bashkëshortit të saj. Ajo është një ngjarje tepër e rëndë ku jo vetëm drejtësia, por edhe shoqëria duhet të reagojë më fort për t'i dhënë fund çdo lloj forme femicidi. Balla ishte në Gjirokastër në kuadër të një turi për zbatimin e paketës së sigurisë në shkolla.